para se forcat serbe ta ekzekutonin. Këtu që jena në këtë fshat, Kërnicë, ndoshta edhe ju p'i dini, këtu jena konë të rrethakune me shki. Knej shki, knej pej Kline shkije, knej na ka pos shki, veç një udhë komcere qëtu e kena pos me dalë, përndryshe s'kena mujtë. Edhe kena ik, herë kemi shku në Skënderaj, herë, herën e mromë jena shku në Izbicë, ma vrajtën burrin, kunotin, dhondrrin, këtu po i kena po, jena konë, jena tubu në Izbicë, shumë, shumë, shumë ka pos kolonë e madhe në Izbicë. Për punë e shkollës në Livadh, edhe qaty jena tubu, ka pos, gro, qika, thmi, pleq, t'ri, plot, plot, ka pos aty. Edhe jemi tubu qaty në nejt, kur kanë dalë shkit, dy a tre janë dalë njëherë pej mali, edhe kanë ardhë aty te na, edhe kanë, kur janë dalë te na, ka dy, ka tre, ka pesë, ka gjashtë, ka veç kur janë dalë shumica, na kanë rrethaku, edhe ka pos traktura, ka pos smut, ka pos paralizum, plot ka pos në Izbicë, edhe Na i kanë do burrat. Burri na i ka thonë, mi ka thonë mue, unë e kum kap për tesha burrin, edhe ka zë drejt tonë, kena bërtit, kena piskat, edhe burri ma bëj, tha, hajt, largo, tha, shko te qikat, tha se çka të bëhet me qëta shokë, tha edhe me mu. Tha, po largo, ti bile largo, ma bani, shko te qikat. Çka me bo, ko ka shku, luft, tha, çka të bëhet me qëta shokë, tha edhe me mu. Edhe jum largu, jam shku te qikat, kanë koll traktyra, kanë koll, ça ka pos asojde, bo tym, burrat na i morën, neve, një kolonë e shkive, na ka bo tubë, edhe na ka gro knena, Për pej Izbice, pej Izbice, Vejnik, Brëj, këtu na ka nisë knenaj për Klinë, për Shqipni. Na, ne kunat jemi, i shkon ikë. Kur, kur dolë në Vejnik, e kishim plagu. E qashtu i plagu në u ikë, u ardhë hinë kolonë. Po të na qëtu te një mullini Bryes, qëtu ju s'di a i dini këtë kësojde, e kanë marrë, i shku punte, i shkive. E aty e kanë marrë, e dajtën edhe kunotën, e, kunote ka pas një qikë të vogël, e morë në rëkë. Edhe i thanë shkit, lësho atë thmi, e hajde ko me neve, Edhe dy vetë tjerë. E morën kunotin tem, e ata dy vetë veç i kanë skajue për punë Josfolli, edhe i kanë pushkatu tre vetë. Edhe neve na kanë nisë për Shqipni. Burrin tem e kanë vro në Izbicë. Po nuk i kena se pej tymi, pej edhe s'na, kush guxojke me këqyrë mo. Veç amo që i kena nije, që i kanë gjue, edhe një doj burrit, një jetish qëllapeko. është i vogël, me kapuç zi, ai u pshtu nër kufoma. E kur ka pshtu ai nër kufoma, ku janë largu shkit, ai u dol, edhe e ka dhonë lojmin kush e kush u vro. Aty u vrotën a burri jem, edhe një vllai qatij jetishit, ata i ka pos burri jem, doj. Doj ka pos. Edhe qaj na ka dhonë lojmin që janë vro, edhe djemtë i kom pos tre të shtorë, Ka nije djemtë e mi që ju ka vro boba, ju ka vro boba, doja i bobës, edhe dhëndri. I jënë, edhe na kena shku për Shqipni, kena nejtë që kena nejtë për Shqipni, të na jena kthy.